Shebaja ka vendosur sanksione ndaj antarëve serbë të presidencës së Bosnjë-Hercegovinës, Željka Zvijanović, dhe zyrtarëve të tjerë të lartë nga Republika Srpska, për shkak të minimit të marrëveshjes së paqes së arritur në Dayton. Në listën e sanksioneve të Departamentit Amerikan të Thesarit, janë futur edhe kryetari i Parlamentit të Republikës Srpska, Nenad Stevandić, kryeministri i këtij entiteti, Radovan Višković dhe ministri i drejtësisë në Republikën Srpska, Miloš Bujeljković. Thesari tha se zyrtarët e sanksionuar janë drejtpërdrejt përgjegjës për inkurajimin e miratimit të vendimeve nga Asambleja Kombëtare e Entitetit të Republikës Srpska për të shpallur vendimet e gjykatës kushtetuese të Bosnjës si të pavlefshme në këtë entitet. Me këtë veprim, sipas Shubas, ata kanë kërcënuar zbatimin e marrëveshjes së Daytonit. Ne do të vazhdojmë të mbështesim popullin e Bosnjë-Hercegovinës në përpjekjet e tyre për sundim të ligjit dhe të sigurohemi që paqja të mbizotërojë, shtoi ai. Vetë do dikë me herë të shfutur në listën e sanksioneve amerikane. Më 5 janar të vitit 2022, Shebaja e akuzuar atë se drejtpërdrejt apo në mënyrë të tërthort ishte shkelur, prenguar, përkërcënuar që marrëveshja e Daytonit të mos zbatohej, por edhe nën akuza se është përfshirë në aktivitete korruptive.